madhe, se është prekje fizike dhe pa dëshirën tonë, edhe direkt do të me dalë jashtë. Direkt do me dalë jashtë. Komplet. Direkt. Jo, këtë sa do të me bë të madh që e ka bërë Loredonës. Kjo është për zarfzi, kjo për zarfzi direkt jashtë. O vlla, kjo është direkt jashtë. Pa dëshirë, i fol në buzë. O vlla, qatë minut që unë një femën ose një dikon e preki, fizikisht pa dëshirë në trup, unë do të me dalë jashtë. Unë do të me dalë jashtë, vlla. Kjo është rast i ronë, o ky. Kjo rast i ronë. Verselio, ti ki me dalë jashtë, vlla, qko. Me këtë sen që ke bo Loredonës, pa dëshirë që ke puth në buzë, ti ki me dalë jashtë. Që kaq? Mirë, faleminderit shumë, Qa shumë, thua shumë ti, faleminderit. direkt? Mirë, mirë, ç'të plajone. Faleminderit. Kështu do kem shansin të denoncoj në kohë. Zamër, ti e për zarzi, jo unë për Sa nivo. kam akoma dhimbje në hunë. Jo unë për nivo, jo. Kështu do kem shansin të denoncoj në kohë, aty jashtë sa kam akoma dhimbje në hundë. Jo unë, a ti dhimbje në huna? Po, Kush ta? ja, unë që e kam hundën. Ja, e shikon Laert. Laert, me që je i dërguar i Zotit. A mundesh të lutem të balancosh? E refuzove ndihmën time. E, po mirë. Me që të dërgoj Zoti, po Vllai Zoti ma, të mos më dërgoka- thuj mo le. Zoti të dërgoka Mos më vetëm thuj për mo le, mua. se hatër E të jem të refuzove lon, ma ka ndihmën hek me time. argon me këtë një ka qitë poshtë Kam tokë, pa i gjysmë bo ore që sen. po të lutem Po, aty. ja ke qitur Ola sot në mëngjes. Qikaq, Ja qikaq, ke qitur Ola sot në qikaq, mëngjes, në Erganit. tokë, në tokë kërkujna se kam qitë. Po, në tokë, Në tokë, ja. Në ajër kur Ja, ajo tokë, ishte ja. lart organi. Ja, puthe o Danja, promovoj edhe ti. O Danja, puthet keq. Ku i kërumu. Se vetëm ti ke ngel. Valla e kini farfaqe, di që shi pasha Allahin, pasha Allahin e kini farfaqe, që këta kopi di që ishte në duke si, Ja, qesh ajo. O, zët. Vllavi madh, vllavi madh, a më ke thonë vllavi madh mos me nguc. A më ke thonë vllavi madh mos.